se ka rrëzuar një nisëm të ngjashëm të socialistëve për të mbrojtur aso kohë kreun e KLSH-s. Nëse socialistët e miratojnë me votat e tyre, do ta çonin në gjykatë kushtetuese nismën për mbrojtjen nga pezullimi? Pyetja parë. Siç e pat ju, gjykata kushtetuese nuk hodhi poshtë ose nuk hodhi poshtë, por lan fuqi vendimin e prokurorisë. Edi Rama përpiqet ta quajë mosvendimate. Gënjeshtër. Përgjersa ligjvensi ka përsaktuar se për të hedhur poshtë vendimin duhen 5 vota, do të thotë gjykata nuk bëri dot 5 vota. E lan fuqi. Pra ai është vendim, nuk është miratim, por vendim lënje në fuqi. Nga ligji. E ka lënë ligji. Nuk kemi të bëjmë me mungesë quorumi. Jo. Kemi të bëjmë me kundërshti të të prerë të kërkesës e Edi Ramës nga 4 gjykatës. Tani, a do shkojnë gjykatë kushtetuese apo në kryengritjen paqësore, kjo do të diskutohet. Por ne jemi të përkushtuar në organizimin e kryengritjes paqësore të qytetarëve shqiptarë, të cilët ka një shkallë zemrimi të pakufishëm ndaj Edi Ramës. Zoti Berisha, përveç Belinda Ballukut një ditë më parë, Edi Rama doli sërish publikisht në mbrojtje edhe të Mirlinda Karçanajt, duke thënë se ajo do të dale pastër nga drejtësia. Keni një koment për këtë? Faleminderit. Mbrojtje? Mirlinda Karçanajt, ish drejtuesin e Akshit. Mbrojti Linda Ramën, shkurt që ta kuptojnë qytetarët përgjigjen time. Edi Rama mbrojti atë që e quajnë gjysmë e tij më e mirë. Se Mirlinda ka zbatuar çdo urdhër, çdo porosi të lindës së Surrenit. Dhe këtë e ka marrë vesh çdo njeri. Po, e din të gjithë. Ju garantoj se nga viti 2015 gjerë sot, famozin Armand Frangu e kam denoncuar me 10 herë. Ja, ku është lista e pafundme e denuncimeve të tij. Tani, Armand Frangu është bazanaku i Ramës dhe kunati i Lindës. Ky ka marrë, prandaj dhe nga ata që e dinin mirë, si Arben Ahmeti që e njifte mirë këtë çështje, e quajti Akshi kopshti privat i Edi Ramës. Ky ka marrë me procedura të sekrete, në kundërshtim me ligjin, qindra tendra. Nga Mirlinda që do dalë si kristali. Unë i bëj thirrje Ramës të pranoj krijimin e komisionit hetimor parlamentar, ku të paraqitet dosja në cilën
dëshmitë e Gërmeçës fundosin jo vetëm lindjen e Akshit, por dhe lindjen e Surrelit. Të dyja. Dhe tani që bërë? Tani në parimin Hajduti nuk ngopet kur, kërkon të privatizoj tendrat e Akshit. Në mënyrë që të kontrolloj përsëri. Kjo është gjithçka. Prandaj dhe mbrojtja që i bën ai mirëlindës është mbrojtja që i bën lindës së Surrelit dhe është absolutisht dëshmi e implikimit tij të thellë familjar në aferën e Akshit. Po, është implikim direkt i tij. Dhe këtë e din të gjithë. Më thash se po më pyesje, e ndëgjuat ju shtat dje për helmet? Ka kriminal me gjak ftoftë, ka krim me gjak ftoftë se ky. Transportohen, depozitohen në hapësirë helmet më të rrezikshme për shtetin e njeriut. Dhe një prokuror kërkon analizën e helmeve në institutet më të mira italiane. Dhe ata sjellin helme të rrezikshmërisë më të lartë. Te prokurori vepro. Dhe ky tani, për të mbrojtur lubin tjetër, që sot e ka këtu në arsim, lëshon rrufe, sulme të shplara ndaj një prokurori që mbrojti interesin publik në emër të mbrojtjes së ligjit, të shtetit të qytetarëve për krimin e rënd mjedisor dhe krimet e rënda mjedisore kanë dënimet më të rënda në kodet tona. Ky fillon dhe flet arreste si ftesa dasmash, flet për qartë, duke treguar se proji i tij psiqik e ka rrojitur, po e rrojit përfundimisht në çdo aspekt, flet për qenë, për macet, për prokuror dhe gjykatës që hynë nga dera, dalin nga vrimat e tjerë, pra flet për qartje si një njeri i pamjekur, si një ismor i pamjekur. Turp i madh. Hajde, për të s'janë gjë helmet, për të nuk janë asgjë smundje të tmerrshme që mund të krijojnë derivate e arsenikut, të kobaltit radioaktiv. S'kan as rëndësi. Rëndësi kanë xhepat e ministrave të tij që e paguajnë atë. 20 shkurt është përgjigja. Zoti Berisha, i sa mizura nga ora